Përshëndetje, nuk kam ndruar shtëpi, por jam te shtëpia e mamas sime. Sot do të bëj, siç e shihni edhe nga titulli, do të bëj një video tag, çfarë ka në çantën time. Meqense pash do të thonë që është shumë e kërkuar ky tip video tag dhe mua nuk është se më pëlqen shumë, po vendosa ta bëj për ju. Dhe kjo është çanta ime, në të cilën mbaj të gjitha gjërat e domozoshme që më nevojiten kur jam jashtë shtëpisë. Dhe tani do t'ju tregoj domethënë një nga një. Mos u mërzisni. Atëherë, fillojmë me gjërat e para. Besoj se çdo vajzë ka një tip poshet, cilën mbaj të gjitha gjërat e domozoshme. Unë këtu kam shumë gjëra, por po ju tregoj ato gjëra më kryesore. Një paletë me ngjyrat neutrale, deodorant, sepse nuk i dihet, ke parasysh. Pastaj një plur fiksues, qipria ose si thon bronzer. Kam ata unë, pas kam vjet ata. Okej, to. E gjua që tha, s'kam dorë, ja, nuk kam. Shiko se mos ke vjesë një tjetër aty. Jo, mi jo, nuk kam gjë. Atëherë. Unë nuk është se mbaj shumë gjëra, por si që ndodhi sot, që shkova te mamaja, vendosa do më thënë që të mera gjërat më kryesori që përdorë zakonisht, ka dhe tjera do më normalisht. Një BB cream, vetëm një penel, pastaj korrektor, normal, rimel, do më thënë gjërat më kryesore që eyeliner, që ju përdorni, vini jashtë. Qa ka tjetër këtu, një buzëkuq, jo, një dritçues, një penel tjetër për të aplikuar tonet, edhe, që ju tregova, një blush, to, do më thënë gjërat kryesore i dini, ato që mbajnë gocat, pra, me vete. Kur bën këto lloj video tagje, për shkak çfarë kanë çantën tënde, mjafton të zbrazësh çantën edhe të inkuadrosh gjithë momentin kur gjërat bien poshtë, domethënë, dhe ja, çfarë kanë çantën time. Por isha kurioze nëse edhe ju mbani të njëjtat gjëra që mbaj unë, pak të çuditshme domethënë në çantë, si për shembull. Kjo është një kuti, nuk është një gjë se kush e di se çfarë. Është një absorbent që neve gocat e mbajmë gjithmonë në çantë, po juve çuna mos keni punë në këtë video, kështu që kam në farmacinë këtu brenda në çantë. Kam ilaçe edhe për t'i bje koke, për t'i mirë parë. Dhimbje keme, dhimbje shpine, për gjitha dhimbjet e botës. Edhe më thoni edhe nëse juve e kini, se mbasaj edhe unë jam që si këshurë, përsysh. Pasaj, që fa mbaj këtu tjetër? Qeroti. Likoplast. I mbaj këto likoplaste, sepse kur dalë gjiro dhe më vrasin këmët, kur nuk e kam, më vjen plasaj që nuk e kam, kështu që marrë një shumë të mirë likoplastës. Të shi, nuk e di nëse ju ndodhë dhe juve, po unë e kam çantën plot me fatura, edhe portofoli gjithashtu, portofoli im nuk është me lek, është plot me fatura, qëfar nuk gjenë, qëfar nuk gjenë, fatura. Mbaj disa flakona me parfum, sepse normal që nuk arrit do të marrë të rëshishën e parfumit nga shpia. Kjo është një si tip për të kapur flokët. Karfica. Kjo për shumë është sa fasoleta për të strukuar fityra. E disa letra të njoma të tjera për një gjenë tjime personale. Ta e mire të tash, sa bukur e tash. Syve! Bravo! Dhe
që kondeam. Me asë su thëmë. Se nuk rranë shumë në rartë. Një poshet ku mbaj syzet. Që janë dy faktikisht. Ke parasysh shkur mërzitesh me një pal. Ve ato tjera. Ja, ti për kënaqësin. Për kënaqësin tuaj dhe time bashkë. Portofoli. Që kam aku? Nikoplaste. Kam një skejt kështu. Për këto... Për foto. Tani me që është koha e sezonit, në çantë mbaj edhe një libër. Sepse e kam për provim dhe kur jam në autobus, përfitoj për shumë që ta lexoj. Dhe shumë interesant mund të them, është La Ribellione dell'Elite. Christopher Lash. Dhe a dhe këtë dhe se mbaj në çantë e personalizuar sepse është një dhuratë nga nga të afërmit të mi. Fatura. E dhe çanta ime është Bosch. Është Bosch. Kjo ishte pra, unë shpresoj të ketë pëlqyer. Përshëndes një vajzë që më sugjeroi këtë video. Romina Sina të përshëndes. Uroj t'ia kaloni mirë dhe neve shihemi herës tjetër. Mirupafshim. Ciao. Nga Gardalina jon. Ciao. Jam jo se ta bëjë një anë. Ço thash? Nuk është se baje shumë ato. Një Bieber. Bieber, just Justin Bieber. Ki Justin Bieber në poshet? Që sa ta më mërë dhe jo. Atëherë në këtë kuti mbaj... Qa mbaj me? Kuti e që mbaj... Mbaj fisë? Ha? Fisë? Ua, se po po, shuja. Qa kemë? E bëra gabim? Thash gabim? Pa qure! Qure? Sërë, sërë ben! Zetina ta! E me ha, të në s'ka gjë. Gjithmon më vjen plasja kur... Dute, të bëjmë shpejt, dute bëjmë shpejt se disa nga në shortojnë, më thënë që sinit të shpejt. Qa pa thëja? A i thashtë dhe më thënë, e kuptua t'yve. Se gjithë mos hajër dalë jashtë... Dalë jashtë? E mba... Ra, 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 ua, ua, a pa është mi gusë? Dalë jashtë? Atërë, një faktor një koplasë sa herë që dalë... Dalë me shëqyrin! O i që? Ok, s'i intereson një rjo, po? Një sësit. Bosh që janë të mu. Nuk intereson një rjo, po, mire të temi. Mire të temi kops. E dhe... E disa letrat të tjera... Një higjenike, më si thuet me? Higjenike? Higjenike, e? Po jo letra higjenike? Jo. Për higjenën time personale. Bravo! Woo!